djalë dikur i thriste të atit. O ba, ka pa një hajdut. Shumë mirë, tha babai, lëshoje tani. Unë lëshoj, tha djali, po s'më lëshon ai. Por afërsisht, kështu i ka ndodhur edhe tre personazheve tona shumë të njohura këtu në Portokalli, Kapo, Hekri dhe Melamin Berati. Melamin, ta kam treguar ndonjëherë këtë dua më shumë në jetë? Lekun. Këtë gjuar t'i kur thonë për kokë të legut apo jara? Dhe gjë, unë po këtë mali këtu pëse ri ka qive të muarare ka plan. Policia gjyëtësore, kriminalistika, prokurori. Ka plan. Urdhëra, ja ku e ke vla. Po se ka rritur pasari këta maskarin të re. Më mirë, këta kaqë se sa gjykatësit të tëra këto. Këta e kanë rritur dore nëre. Beto. Situati me lamin këto 10 milion leka, do t'ja japje timve. Bravo, Samir, t'ka vajtur mendja. Bravo. Biles, do të bëj dhe unë një 10 milion shë dhe t'ua japim atyre që s'kanë marë kemp edhe këshu bëhemi dhe investitor. Bravo, bravo, jepe këtu bravo. Këta që s'kanë marë kemp, ti kena lau. Kurse plera e kuran një një mishkë, bolle ka për mendimi ti. Bolle, ajqë, bolle. Një me leka i dalin ati. Bolle. Sa të gjovë? Sa të gjovë i mua betë para që shikoj menuatje vjen, për koktime menuatje. Erë dhe e kuran. Së bemi lekë, që me e bërë si doktori luleve, më që pak e këta më? Se unë të herda moj ty në dasëm, e të dhurova një karafil. Që ka në qef, plera? Që janë këto karafila, mor, karafil. Që janë të karafila? Do i semi që, po zdo reagoni, ha? Zdo reagoni fare. Po zdo reagoni fare, ha? Do të ka, zdo reagoni fare, fare. A va, shikëtja, në shashka plaka ti ne më zdo reagojmë, ha? Jo, jo, zdo reagoni fare, po të. Si o që shkjo zdo reagojmë, se faktikisht neve dhe s'para reagojmë më këshu, e kemi në natyre. Po zdo reagoni fare, më keni shok. Të kemi. Jo ka vla, qar më ke mua? Va, motër, papa, tete! Motër, une! Jo, jo, va! Motër, këti e va! Po së reagoni fare, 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 he? E bremi, së do reagojmë, qa... Beto! Beto! Beto futurash? Jo, mo, jo! Për kokë të lefterisë nuk do reagoj. Dakor, beto ati tjeti! Për kokë të lefterisë nuk do reagoj. Që për lefteri? A va, shikëtja, ma qokë, se e kam që në nëntime unë ata! Njësojësht! Dakor, dakor! Ha? Kam qëtu nëse të vartohen! Të vartohen! Të vartohen! Të vartohen! Të më rakoci! Soj tjene! Po, unë tas më sprek me tojnë! Fonë, fonë, që ke? Martohesht, tipo! Qarë do martojshti më, ku do martojshti më, qarë duat i më, e, ku do gjej legend tjetër unë, do martojshti, s'ke për du martojshti. Nuk ma, s'martojsh do të kuran, se s'ti janë pjekur fiqt. Do martojshti, unë, ma mirë martoj të temë, se sa të martoj të jore, lere të ashtë. Ma mirë jo temë, se sa ti. Ore, është gosë mire, e ti sa më do. E ndala! E po me qarë do nga neve të ashtë qarë? Me jemi bekimi, se ju, kej pas jetë do të prezentojmë! Po iko, e si dhe që në lojtë e kamë mendje. Me të t'japim një mendje. Zdo reagoni, ha? Po jo, pre zdo reagojmë, qarë të shikë. Do këtë gjetur në dojnë krashkullur si vetë, ja. Po normal o djetë. Për shëndetje, Truna. Jo është dojë të djelës, ore. Jo për e të martës. Kusharë, vë? Bëllë e si që këndë gjo me vishë. Gjemi shiu? Po, ajo, jam Gjemi.
Gjemi, gjemi? Jo, re, vla, s'ka mundësi gjemi, re. Nuk është gjemi. Ta mund, dirë se më dollën të ftohta parendur fare, shiku. Që kemi pas në së poshtë, re. Besoj që ju e dini. Jo, brez dim, gje, neve qartë e dimë. Jam nusja e Kuranit. Më fal edhe njerë si ishte kjo? Jam e shoqja, e dashura, nusja e Kuranit. Po jeti nusja e Kuranit, unë jam Bill Clinton. Avash, avash, se të njo, e di që jeme Lamin Berati, s'ka fisti njo nga ura vajgurore. A i jam, a i. E njo edhe atë tjetrin, ka po kaplani nga Korça, i biri lefteris, pret që ta martoj mamaja, ako. Fajkura. O miro, të tera ja ke treguar o plerës, të mban që barku, të tera dy njës do ja thuasho, he? Qa të jaj, zotja? Qa të jaj? Ja, në shosh, hej! Te me një trash zeri këti moj, qarë duame? Po ty të kemi patur poster në qelineve me, qarë duame? Kur u martove ti në grisëm gjysmën e posterit, qavi burgu dy javë, pasaj ti je martuar apo jo? E, isha. Ishe? Po kur njoha e Kuranin. Ja, ja, sot miraj. E lash! Ska mundësi, bliru po! Vorëse të tëra duhet në ndruar koka me Lamin për kokë ti me shkom. Qa kella? Moj, qëpa, të bëj një pyetje unë. Ju qifti e Kurani, se me ty e Kuran do flasë më vonun. Moj, modrë, qa pëlqeu të këty me? Bukurin, shisi është, Visi janë syte e femrës për koktime, s'ka mundësi, hej. Bukurin, thot, hej, mos ke gjys lykët në çantë, veri për koktime. Veri, mos i keme numër edhe nuk shikon mirë, për koktime. E pse të vësyze, unë? Po pse ma këtë pëlqejon, ty të pëlqejon. Se me qarë kemi neve? Po se shesi e ke atë kokë, more. Si vez pashkësh. Si vez pashke. Apo të pëlqej këtë tjetëri? Këtë tjetëri, bo, këtë tjetëri. Si shkollë nate. Si shkollë nate, përë. Qa kamu si shkollë nate? Qa kamu? Hati këtu. Gjithësësi, unë ju respektoj të una. Prap. Se? Po, si shërptor të Hekuranit, kam respekt të. Ajde vete, po të se ma fru, ajde vete. Ma kaj së pjeti një minutë se kam cik punë. Ajde vete. Ajde qik të. Po si të bëja, si të prisha mundi. Sa ti dosa. Ke qëftin bashkë dhe me të latja. Po të dosa, për taj të shkëshu, se të prisha mundi. Jo shama ju me të prisha mundi. Ta mu këta shi, cima, na unë neve të në. U petua, zonë e gullë. U betova, se dish do të beja për koktime. Sa të mbaroj beja për 24 orë, pa për pula glasën e pare, do të shkëllue. Dhe gjoti i motre, se juria mori një vendim. Alo? Qimi? Ku je futur, are maqok? Shiko që të besh, do vesh të qelia jon dhe do të heqesh posterin e gjemit nga mori. Ate gjysëm që kanë gelur. Qa kanë gelur tjetër? Jennifer Lopez, ku e ke? E mori grupi gacëm? Neshek, qa kanë gelur? Enrique Iglesias në bëndë. Po, vuri, Enrique në flime qimin, me mua nuk flime. I që atë me dhe, Ricky Martin. Sa Ricky Martin në më qëtë? Lere, qëkere, vë. Më falë ti le burin për këtë, e le? E lash. E po të lesh detin për lanën, nuk ka berë vaki për kokë time. Më falë se... Ore, martesa, e disi është po të the, martesa është si punë e shytave, sa me i mathët dhe zërë, është më gëdëm të bënë. Pra ndaj, lere e martesën po të the. Martesa është si një lumi rjeshëm, o beqarje është si pëllë që qëtë betërë. Sa bukur fletë. Më falë, qifti e Kurani, kam një pyetje për juve. Vërte do martesh ti me këta? Po, pra. Sa po, ore. Kam një pyetje tjetër.
Vërtet do martohesh ti me këtë? Po po pra. Tha pore. E dëgjova me lë. Jo jo, dëgjoj këtu. Kam një pyetje. Vërtet do martohesh ti me këtë, ma? Po po pra, o mar këtë o plas. O plas në vend o e kuran. O e kuran. Çka ke, çka ke? Nuk ti sa ti them tjetër. Ka mundësi, bre, ka mundësi e martesa që të bën më të lumtur një njerëz vetëm një herësh. Një martesë është që të bën më të lumtur. Kush martesë? Kur babai marton çupën orësh nga shtëpia, kaq. Çfarë ke të bësh ti me vesh martesa ti? More, tu bën një pyetje tjetër. Ha mos e pyet po tash. Keni shkuar bashk? Uf. Kur thua uf, uf apo uf? Po natyrisht. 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 Sigurisht. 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 Absolutisht. S'ka mundësisht. S'ka mundësisht. Që s'ka mundësisht, Allah, që s'ka mundësisht? Ty ta tërkoj. Edhe një pjetje tjetër kisha dhe, moj, kjo ka një dy vese tashi. Ka ato vese? Vese. E, ka ca vese kjo, nuk i di? Ligjë, unë qarë. Moj, kjo për pëm bështin kjo? Fare. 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 E po kjo pas ka patur mungesat e theksuara seksuale, gjemi e pas ka shëruar për koktime. E pa bësush më rish. Të në jemi për kimin apo jo? Se vetë kjo përtuar, da së të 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 pëjunse. Tha martohen. Ja ku ta dha në këta, ta jap dhe unë, martoni, shtu them, ja dhe leka ku kini, merë një sa të doni. Meri, gjemi mund marrë sa të do. Dako, se ju këta ikit asju? Po ti ku do vishti? Mu të ikit se gjumë pasë. Po ne me që në do atëhere, për qare në do, ku do vishti? Po atë rrit, këtë i vërë. Liga ti e merë barate, merë sa të duash. Milamin? Ikim. Ku do vim? Po ti ku do vish? Po që të duhet do ti ku do vidon, se me ty do fleon. Po ikim e ty, asu Shkoj mirë, e? E, pa, pa, me e! Aktore me këllush me e! Më përre me lekë, gjemi! E përra me lekë! Nuk di sas për lekë të që përre! O të saloj ke përre! O të saloj për përre! Gjusë për të të marrë, shti! Jo, e falem... Gjusë për të të marrë unë! Me i lekë të ti... Hajta që, jo, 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 j